edhe tash porzit kur e lëshojnë. Ujë nuk kanë, por ujmata si lëviz. Pavarësisht se faturat i paguajnë, banorët e lagjes Ortakoll në Prizren janë në hall me mungesën e ujit. Lagja e cila gjendet prapa meje tash e 3 muajsh duke u përballur me mungesën e ujit. Përkundër faktit që qytetarët janë duke u ankuar në ujqjellës, këta të fundit nuk janë duke marrur masa për të sanuar këtë problem. Sipas banorit Hajdar Hoxha, mungesa e ujit është e papërballueshme, pasi që zgjidhjen për furnizim janë duke bërë në alternativa të ndryshme. Unë për veti personalisht, edhe blej, po edhe shkoj qytet i ndoqeshme që ka vazhdimisht ujë është ofër kalajës, i musë disa dëdojë, nësa për me pi. Për pastrim problemi u ma i ma. Si dhe mas, këta që kanë shumë fëmi dhe vëgjel, me rëmen një djali vlaut e ka 6 fëmi dhe vëgjel. Duhet me shku të mis të mu pastru. Edhe banorja Haxhire Dauti është të vështirë mungesën e ujtë, sidomos për higjienën. Po marim pa këte pumpa, e djalin kur vjen për pun me balona, qashtu. Po shkojmë të qika me la trupin, qashtu në gjefë. Në anën tjetër, mos intervenimin e ushqyesit për zgjidhjen e këtij problemi është si të parësueshme edhe banorit Daud Hoxha. Besojmë se ata shkojnë me bidon, shkojnë mushi, por çdo ditë shkojnë mushi. Po edhe kështu për kështu e kemi këtu fati që ky banori këtu i mushëm për kështu për higjienë, për diçka, për ndryshe s'ka se 12 ditë s'ka. Nuk intereson kërkojnë. Në zyrat e rrinë mirë, pa ata dhe unë s'kam problem me ujë atje në shtëpi thinkën një mkon. Kompyta të tha kur në kujndale të ujët i zërtarit, asë kërkojnë ati tjetër. Me gjitha të krye shefi i hidroregionit Jugor, Fadil Berisha ka bërë të ditur se së shpeti dhe të ketë një plan konkret dhe të bëhet regullimi këti problemi. Konstatimi final është që duhet të ndrohet komplet tubacionit e vjetat të cilët janë, pasi që përveç humbjeve të ndryshme natërisht edhe të supozohet që mund të ketë edhe humbjeve nën toksora së të pa dukshme për cilët ndikojnë drejt për drejt edhe në furzimin e kësaj lagjes. Këto projekte veç tash ne uni kam autorizuar zyrën për planifikim dhe zhvillim, cilët janë duke finalizuar dhe ne pasi që jemi edhe në fazën e përgatitjes së planit biznesit do ta vëmë si prioritet realizimin e këtij investimi. Reduktimet e mungesës së ujit të pijes vazhdojnë të jenë hall edhe për banorët të fshatrave e qyteteve tjera të Kosovës. Duhet këthe...